Ja, mos mu nxjerr. Të bëjmë namazën nga liçeni duke protestuar me Ramës, tani e drejtë. Jo, janë kam qenë agjent, kam qenë agjent imobiliar, kam qenë agjent imobiliar. Jemi në kuadër të listave, kështu që nuk i diet. Atëre, këtë foto të lutem. Po. Është për mua është një nga format e bukura, jo kjo tjetra e xhamisë Delvinës. Po. Është një nga format më të bukura estetike se si mund të ndërtohet një xhami për treguar kohën në të cilën ajo ndërtohet. Okej. Pra, ta zëmë është ndërtuar në vitin 2006, nuk e diesh në Delvin. Ndërsa, për mua është një vlerë shumë e bukur estetike e Shqipëris. E imaginoj që është edhe në Delvin. Të më thonë, është më e bukur se i Gjina Leksi, të më thonë nga në arkitektur. Jo, më nuk të thonë, nuk krasohet me Gjina Leksin, më rëzotri. Qëllidhe ka kjo me Gjina Leksin? Jo, po thotë që kur koha evoluon dhe arkitektura duhet evoluon. Ritmin e saj. Arkitektur modern. Mund vjen keq. Tani, projekti jo të lutëm, letë vi keq, më mirë letë vi keq. Okej. Tani, projekti tjetër, që është Izaja Aditit i studios e saj projektuese, që do ishte atje ku është xhamia Namazgjas. Po. Si trëndafili bardhë, për mua tregon një shenjë moderniteti historiko dhe kulturor. Këto nuk janë çështje shijesh, kjo është çështje parimesh arkitektonike. Kaj, shumë e thjeshtë. Okay. Për mua do t'ishte bërë më mirë ai projekti Izaja Aditit. Po, kaloj pak regjia, vetëm nëse ke të qartë, jo ashtu të turbullt. Se sa ky projekti që kemi sot që... Ure, e kupton që nuk duhet duket minarja? Ja ku kemi minare, ajo është lapsu, nuk është minare. Ja ku kemi nuk është minare, nuk i përmbush kushtet. Je me dogmat e perandorisë osmane, nuk i përmbush. Ja ku është projekti që... Nuk i përmbush, mund duhet si shpat fix. Kjo duke si trëndafil, në formën trëndafil. Jo, minare, minare. A minare, nuk e di. Së është minare, jo më. Oke, dhe bishti trëndafilit. Kjo është e kaluara. Në thelb të këtij diskutimi, qëndron që jo muslimanët nuk kanë kënaqësi të shohin një xhami dhe duan diçka që nuk ngjan si xhami. Që mos duket si xhami. Si u ndërtoka në vitin 2024, një gjë që ngjan në vitit 1350. Që të ka ngelur. Për te asaj është një diskutim i ezauruar, ne kemi xhamin që do hapet nesër. Themi te tema e lutem regjia dhe do doja ta nisja me zotin Doi. Zotin Doi, marrëdhëniet shqiptaro-turke janë vërtet strategjike dhe duhet të jenë strategjike. Jemi në 15 minuta të fundit. Marrëdhëniet, siç e thash, ndoshta thash para kohë, por tash është momenti ta përforcoj. Të paktën që nga para lufta dhe sidomos mas luftës së dytë botërore dhe veçanërisht mas viteve 90 që kemi dhe interesa dhe Shqipëria është hapur, aleati strategjik i Shqipërisë dhe i shqiptarëve është Perëndimi, nuk është Turqi.